Shkaktoi stuhi në got diskutimi i ligjit për barazin gjinore, si pasojë një linçimi të vënd të opozitës së Sali Berishës kundër variantit zyrtar që mbrojti mazhoranca. Variant që avancon jo thjesht mos diskriminimin e atyre personave që kanë drejtim seksual të ndryshëm, pra janë homoseksual apo edhe atyre që quhen gjini të tjera, pra as mashkull e as femër, por adreson vendosjen e tyre në shoqëri si një kategori e veçantë, që do të thotë nëse personave me aftësi të veçanta, shteti u krijon lehtësi se si të integrohen me anë të rampave, me anë të subvencioneve, me anë të mjeteve edhe gjinive të ndryshme u jep mundësi që të kenë kuotën e tyre në shoqëri. Çështja që po trajtojmë nuk është aq e panjohur për ne si shoqëri, e cila nuk ka kaluar fazat dhe fenomenet e një shoqërie liberale perëndimore, ku këto çështje sot janë bazë jo vetëm e debatit publik, por edhe e politikës. Shqipëria ka qenë një shoqëri patriarkale dhe konservatore deri në rrëzimin e komunizmit. Edhe diktatura e Enver Hoxhës, edhe pse e mbante veten përparimtare, në të vërtetë ka bërë mjaft për emancipimin e gruas. Edhe pse sipas interesit të vet, pra të krijimit të revolucionares grua që ishte aleate në luftën e klasave, e dënonte marrëdhënien seksuale të të njëjtës gjini. Por siç ka ndodhur gjithmonë në shoqëri të tilla të mbyllura, syt mbyllen për subjekte të veçanta. Homoseksualët në regjimin e Enver Hoxhës nuk ishin një gjë e huaj. I kishim në maj të piramidës së politikës ku njerëzit rrisnin, i kishim në maj të kulturës ku njerëzit i përmendnin me emër e askush nuk i dënoi. Natyrisht nuk pranohej ky status dhe vipat gay ishin të martuar dhe lumturisht me fëmijë me të dashur, por sigurimi i pasuronte dosjet e tyre me sa më shumë detaje perverse. Me rrëzimin e komunizmit, të gjithë këta personazhe që figuronin në dosjet e errta të sigurimit çuditërisht zun kreun e presidiumit të regjimit të ri. Në politik, media, kulturë, shkencë shumë çka. Në vitet e para të komunizmit, njerëzit e dosjeve të dylberëve të diktaturës ishin elita apo aristokracia e Shqipërisë demokratike, por duket se kjo nuk mjaftoi. Në Shqipëri pati një eksod studiuesish që vinin për të gjuajtur burrneshat e vjetra të kanunit, që shumë shpejt u kthye në një metaforë perëndimore të ekzicizmit shqiptar. U shkruan libra pafund, u bën filma artistike dokumentar, me një fjalë u harxhuan shumë para për një numër që nuk kalonte 40-50 vet. Kjo nuk ishte rëndësi pasi po krijohej narrativa e një gjinie të re që po gjente rrënjët e saj historike edhe në shoqëri të virgjëra siç ishte e jona. Përkatësisht gratë që duan të bëhen burra dhe anasjelltas janë realitet, edhe wild, i egër. Në fakt nuk kanë lidhje burrneshat me transgjinorët, pasi gratë që bëhen burrnesha nuk ndërrojnë seks, e as nuk e çan kush kokën se çfarë seksi bëjnë. Burrneshat hiqen si burra për arsye sociale duke mos kërkuar privilegje. Ky konflikt duket ka shërbyer si një thesar për një lëvizje që ka nisur herët në politikën perëndimore. Atëherë kur klasa punëtore shkoi për lesh dhe u burgjezua, harroi Marksin dhe nisi të kërkojë seksin e lirë, shoqërinë e lirë, e gjithçka tjetër të lirë. Pikërisht në vitin 1968, një mendje shumë perverse, kur pase komunistët, përkatësisht punëtorët e stresuar dhe të mërzitur nga padrejtësitë, gjetën recetën, duke financuar lëvizjet e mëdha të lirisë pa kufi dhe të politikës së lirive dhe jo të drejtave. Një lëvizje perfide dhe e zgjuar, pasi është shumë kollaj që të qeverisësh apo bësh politik me pakicat që i kontrollon, pasi nuk kanë liri. Ata duan vetëm liritë e tyre gjinore, as gjë tjetër, as ekonomike, as sociale, as shoqërore, as politike. Me një financim të rrumbullakosur, shkatron të gjitha sindikatat dhe partitë liberale e socialiste të botës. Kjo ka ndodhur në perëndim ku thënë në realitet pakicat gjinore, etnike dhe të tjera kanë një vlerë numerike. Pra janë një elektorat, si në Britani apo SBA, ku muslimanët janë më të llastuarit, si nga Maga e Trump ashtu edhe nga ekstremi i Mamdanit, që nuk është gjë tjetër vetëm kukull e Sorosit. Po në Shqipëri këto pakica nuk kanë vlerë politike, por si Sali Berisha, si Edi Rama, si Ilir Meta, apo edhe të tjerë janë mbështetur nga lobet e tyre. Konkretisht nga George Soros, i cili ka pasur kundër apo ka luftuar shumë fatosnanon, por edhe politikanë të tjerë normal në vend. Berisha dhe Meta, që sot janë kthyer në pupil të familjes, nuk e kanë besimin e njerëzve sepse ata ishin të parët që jo vetëm u financuan, po u zhvirgjëruan politikisht nga ky lob transgjinor. Ky debat ka ardhur koha të bëhet më normal, jo nga klerikët, por nga intelektualët që njohin mirë problemin e si rrjedhim kanë më të lehtë të gjejnë zgjidhjen. Por në Shqipëri çështja gjinore nuk mund të bëhet prioritet politik pa u zgjidhur prioritetet që shoqëria perëndimore i ka të zgjidhura.